Me nisjen e luftës në Ukrainë, shumë familje u shpërngullën në Durrës, ku gjetën një vend të qetë dhe plot diell. Por, dy vite pas konfliktit që vazhdon atje, shumë prej tyre jo vetëm që nuk u larguan, por ka nisur të investojnë në qytet, duke zgjedhur të jetojnë këtu, për të ofruar një vend të qetë dhe të sigurt për familjet. Artjon Bajramaj, kontabilist në Durrës, thot për Adrianet Televizion se kanë qenë të shumë të ardhurit nga Ukraina, që zgjodhën Durrësin për të investuar dhe jetuar. Fillimisht me familjet nga Ukraina dhe nga zona tjera, bashkëpunimi filloi pas periudhës luftës, ishte një situatë shumë e vështirë për ta. Fillimisht filluam të shikonin për apartamente me qira për ta, qoftë qira ditore, qoftë qira mujore, pastaj kaluam edhe tek pjesa e shitjes së apartamenteve. Për shkak të profesionit, Bajramaj ka bashkëpunuar me disa ukrainas që kanë vendosur të jetojnë në Durrës duke investuar në disa sipërmarrje. Tani është një stat tjetër edhe më i lezetshëm, edhe më i bukur që është pjesa e investimeve në biznes. Ato po sjellin një teknologji që shpeshherë nuk e kemi hasur këtu në bizneset tona që po investojmë dhe po veprojmë këtu në Shqipëri. Për pjesën tonë është kënaqësi që të bashkëpunojmë me ta dhe jemi munduar që t'i ndihmojmë sa më shumë lidhe me procedurat që ndjekin për sa i përket pjesës hapave për të themeluar një biznes, aktivitet biznesi në Shqipëri, për të qenë në rregull me anën ligjore, për të qenë në rregull me anën financiare nëpërmjet kontabilistit dhe për të vazhduar për të patur sa më shumë kontakte me faktorë dhe me aktorë të tjerë këtu në treg për të zhvilluar punën e tyre. I tillë është dhe Miklohaj, i cili erdhi në Durrës për shkak të luftës në vendin e tij. Because now in our country is war. Në vendin tim ishte luftë dhe duhet të gjeja një vend qëndrimi për vete dhe familjen. Më pëlqen Shqipëria, këtu nuk jemi në rrezik. Më pëlqen shumë njerëzit. Nga ana tjetër, kam parë se jeta këtu nuk është e shtrenjtë. Është e lirë edhe për të bler prona, krahasuar me vendet e tjera. Nga ana tjetër, nuk është e vështirë për të kuptuar, sepse ne jemi të ngjashëm. Fillimisht investova duke bler disa apartamente, ndërsa tani po mendoj të zgjeroj sipërmarrjet e mia. Një prej investimeve që lidhet me ujin është dhe Water Invest. Uji i pastër i përballueshëm 5-8 lekë për litër do të zvogëlojë numrin e sëmundjeve në popullsinë e Shqipërisë, gjë që nga ana tjetër do të reduktojë barën e buxhetit në industrinë mjekësore. Redukton mbetjet plastike, pasi enët plastike mund të ripërdoren shumë herë. Ai sjell një reduktim të kostove të asgjësimit të shisheve dhe në parim vështirëson vlerësimin mjedisor të vendit në Europë. Ne ofrojmë bashkëpunim në këtë drejtim për kafenet, restorantet dhe supermarketet ushqimore.